Ti duhesh më fal vazhdimisht. Jo rrugës mujmu, jo duhesh më fal. Gjindu, po dikush po thot për shembull na kur ishim gurbet në vizit gurbetçarëve ton, thoshin vallahi na udhës kur po vim ka Serbia, zguxej mu nalla më fal serbi. Jo valla guxon edhe falësh edhe bile të respektojnë më shumë. Edhe nderojnë më shumë. Ku ta shohin se je fetar, je parimor, i respektojnë parimet e tuja. Se cili njeri edhe armiku më i përbetuar i joti, kur ta shef se je parimor, ka me të respektu për parimet e tuja që i ki. Ama që ati bëjë shejtanit, i cili vjen edhe të folë në vesh, edhe të bënë vezvese, edhe të largon nga vepët e mira, edhe të i prolongon ato, edhe të i ikë, të i largon për jetës tonë, e në fund, kur të vire, kur të thesh, ej, po ti më mashtrove, që ka me thonë shejtani? Ka, ej, unë e vesh folë ati, pse në dëgjove fjallët e mija? Ande këtë të tregon Allahu në Kur'an, methelu shejtan, i kalë insani u këfur, thot kjo është shembulli i shejtanit, kër i thot njëri të bën kufër, dil nga besimi, e aj e ndëgjën, felemma kethara kale inni beri, e kur bëri kufër njëri u, shka i tha shejtani, tha, e, unë tash distancona për ti, unë s'kam lidhje me ty, unë e që fola fjallën, ti e more për një me, pse e more për një me, kusht ka faj? Felemma kethër kare inni beri, inni e khafu Allah, sa unë kanë frikë Zotin. Shikoni, andë dhe ditën e kiametit, kur dalin në për Allahu të gjeral, edhe themi, nefsi epsh jem ka mashtru, apo shejtanin ka mashtru, dhe bjerë Allahu shejtanin për anesh, edhe dhe të thoje, e di qka, unë e veç fola, unë e veç i thash përpozimet e mija të këshia, të ju pse i morot, me detyr nuk ju detyrova, me dhun nuk është tina, se unë s'kisha pushtet nda jush, jush i të lirë, pse e morot fjallën ti me dhe e latë fjallën e Zotit, pse më dëgjot mua nuk e dëgjot Allahun dhe xhelal. Andaj namazi edhe vedes duhet më fal. Edhe domethënë se është vap duhet më fal. Kudo që shkemi